to była dyszka tjetër. Tharë, këtë vjetë ty keqë. Tha nesër të qesim shpalljen në fakultetin ku je, edhe të thonë filan, filani, student shqiptar, të ka qurë, po e zonë, vendi, kombi, familja, në studiue, e këj po bënë shregullime edhe po përjashtohet e po denohet vejtujt për këta e për këta. Edhe së mund përita më për i thamë, si edukatëm? As dhje keqë, të të si shqiptar, të të nesër, del shpallja, denohet studenti shqiptar këj e këj, për vepra kësa e kësa. Njërë të veç më kanë tjetër. Italiani po e di, qëfar duhet jetë shqiptar. Edhe po më thotë, e di kush jeti që mos me bokse vepra shë me dalja e mërë jetë këtë përkeqë. Aty, aty këm thonë që më kur, dhe i këm lonë ato. E bofshar. Bofshar, e bofshar. Shë që? Pa e ishë në shatë që shenja së lajë. Lara, të lajë. O, do, taj, së shenja. Ja, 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 ja. Se ga re. Pare në këndës. Pare në lojë. Ale. Vigili, no wiem. Jo nie wiem. Za mój dobry za. Ja. Ja. Co się dzieje? Papa nam. A ja na ciebie. Jo, ja mir gadu, mir, mir, szumkę. Może. Pamiętaj. A mój ta wlada, ta mojka. Co to było się? Amen. Nëmën këshillit bajtimit, nëmën koplit, e hopin këtë të dinë, në kemi të buë se këte, që nuk kemi fjallë, të lavdojmë, të malështojmë, këtë të dinë gëzime, Ben vladimir, ben başkimi. Kito ben sode. Pro kito inisiativ, kito aksion. E kan mor naspori unija Kosovore. Me mor putu. Pej dëmive që në lasa të të këtë të rëtë një qimë veqare, si moshkuj, si femë. Këtë akcion që o marë, e kanë përqafuar krejtë fotë shqiptarë. Pra, edhe kësaj thirje të poplit marë, poplit shqiptarë, Lozën e tonë po përgjigjen. Sigur se na këshili pejbom dhe ullë ka pak diku-diku, sa po mujmë. Kjo mirit nuk është e këshilit pajtimit, kjo mirit është e marë poplit pej matë voglin fëmi e të këtërti matë malin. Se kanë kuptuar që koha është të thumë një herë kësaj plaget vjetër që në njek me shekuj, bëllë më, stopa, qysh me thonë. Për ata vlozën, na thash për i bom dhe ujë, e për i trekojitim dyrët e dëmtuarve, edhe për në presim, Shkur burrat, Citrima, Bujar, Muhabet,
proç kapo kërkon poplli. Pej poplli nuk përdahet, edhe po jep poplli ata që po kërkon. Ashtu një grup i këshillit pajtimit Katrogit derën e Riza mulit i ka prit me bujari, me bërëri, edhe ka shti dorën, jo ka fol këshillit, plagën që ka pas të i vlaut, djallit a jetë mulit. Pra bura, të vrej vefra që e në bo dhe që e në të bo, diri sëtë, këto unë nuk kom fjallë, shoku profesor në tregon pak ma mirë, se me i lavdua unë nuk di, nuk kom fjallë, mjetë, veç një po thomë që kanë thonë edhe njerës të meqëm, nuk o trim aj që e ngre gishtin e janë këthe pushkon vlaut, po është trim aj që e shtrin dërën e pajtimit. Sikur se që tash dhe të shihni, kahtë ja shtrin dërën njoni tret, tjetret, e kahtë përqaflohen si vlau me vlau, edhe më kur s'kemi, se t'jem gjallë më zveti t'i njime përqamje s'kemi me po. E u lutëm mujshë i qënë në kome dhe shumë i cigare, se është aktë mashtër, aktë i gëzimit. Lime të shtëtë. Lime që të neqë të më një. Hajde një, jo jo, veç hajde me mua. Hajde një mas me jeren, kur shko më marë në grëpë, mus hajde një shumë. Ja ka otër a pesë, ma shumë mus hajde. Qëllë është? Qëllë është? A vitë të pak jetë? Vlazën shqiptarë, familjes Riza Mulit e fare fisit, gjithmonë qoftë faqebarë dhe menerë. Lavdi! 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 Faleminderit. Sekretari përshtirë të gjindën fjallë sa dohet pas që të mund të t'jepe të vlera e kësa i vepre që po bëhat kështo si që bënë këta Riza Mulit, apo? Po, Riza Mulit. Bile një ditë, duket me kretarin e me Eminin ishim në Dumnic, e më kujtuam ato fjallët e ati mësuesit tërshëm që i shkrujt i ndra zezë atje. Kush më një thot, a i vetë po thot profesori, kush më një thot ma mirë se sa që i ka thonë goja e popullit. Edhe ne këto fjallë që përpiqëm i t'inzirëm për ta stolisë kështo, këtë vepër të mirë,
këndeshme të madhe, bujare, trimi, që në i do zemë, zë që mund nëzirë, gjitha sa duhet. Po, një gjë është të dishme, që të gjithë jemi shumë të gëzuar, shumë të lumtur. Si të mos jetë njeriu i lumtur, kur dy njerëz bëhen një, se përqafimi e ka atë kuptim. Bile edhe kjo është një karakteristike mirë, tipari mirë i popullit tonë. Rallë në për popullit tjere gjenë që përqafohet aq bërnisht, si kur të në shqiptarët mori me borë, ngrë qafë për qafë. Sepse ajo shaj që besnikrisht e dënë, shpirtnisht e dënë, ilëshohat me tërqendjen e ti, në si të themi ndori bje, me qka ka ilëshohat në bes, në mirë kuptim. Për pas të mirave tjera shumë të mëla që dalin nga këto, është edhe ajo me madhja, që edhe kryetari e përmeni se populli vetë lëshoj thirrje për bashkim. Këtë thirrje populli e ka menduar mirë, se ato të kurorzohet me rezultate, a jo. Që të dalë me rezultatet mëllajet mira, kësa i thjerje je ka gjithë dhe atë shkakun ojzat i shpis që e filluam atje. Je ka gjithë se shkaku i kësa i thjerje në dalë me rezultatet mëlla është që të jetë me vlerët madhe. Vlerë e madhe është më pëjtu e gjaqët, më falë gjaqët. Falja e gjaqeve është qaj bashkimi, qaj orazia që u përmenë pak më përpara, a uniteti i komit. Me plët gojen edhe me plët krenari e me balë lartë e përmenim bashkimin e komit si nevoj shumë e madhe e jona. Sikur ajrin që e thithim, sikur bukën që e hamë, duhet ta kemi nërmen edhe bashkimin tonë, unitetin tonë. Vlazërimin, kuptimin e plot, vlazërimin nga gjaku nga zemra. Ne këto që këshilli ynë ju përgjigjë asaj kërkesës popullit, asaj thirrjes popullit, që t'ja bëjmë një shërbim ne këtij populli, si që përmeni kryetari, ullë, nërmjetësime që përbojmë. Nësë përbojmë gjatë tjetër vetëm atë shërbim sa po të regojmë popullit, ata që ishin deri sot në kësë marlonjësh, të të regojmë se populli përja u kërkon këtë. Dhe jeni të obliguar që popullit edhe t'ja falni, edhe jo vetëm ato që ka jenë deri tash, relacionin e mardhanjeve të pamira, po edhe vetë vetën tani e të tje, vetëm në gjirin e popullit, duhet ta shohim edhe ta vendosim. Ses na vyën jeta, po mos të jemi bashkë me popullit, të jemi të ndarë nga popullit. Thirrja e popullit u kurorëzua me rezultate, sepse po ai popull, kjo pjesa që deri tash ishte në raport jo të mirë me njëri tjetrin, e kuptoj se edhe vetë është popull, e kuptoj se thirrje prej kahit po vjen, edhe kujt do t'i bëhet vepra e tij në të mirë të kujtër, me atë bujari që e përmendi kryetari që po e gjejmë, të burrat të cilët kanë qenë të dëmtuar nga shkaqe të ndryshme, jo pse kanë qenë njerëz të këqij, nga shkaqe të ndryshme, po i falin, edhe gjaqe, edhe plagë, edhe nga tresa.
dhe mas dorime, e shka po dion sa, si që përmeni edhe mram, antari i shilit ton, kur ka ardhë puna, për çka, gjitha jam nga tres për një dushk që e ka marrë fëmija për jeti tjetër. Kësa e thirje, këtë thirje, unë e kam zërin e shtërt, kryetari nga pleqëria dhe kë s'ka zëtë mapë. Edhe kështu antarët, shokët e këshilit, nuk do të mund të alëshonin atë zë aqë thekshëm të kësa i thirje jetë popullit, po mështë ishte zëri rinis, zëri fort i rinis, i thekshëm, prej gjako të ri të popullit, gjak i cili u pa që nuk pokursehet, jo si kur deri thasht të derdhet në mes veti, po të derdhet që të mbrohet tokë, të mbrohet jeta që e man kjo tokë, edhe e drejta që duhet të sundojë mi këta njerës, mi këta njerës. Nuk kemi pse asë rrudhemi, asë të keqohemi, kur mborëmi me ato tradita tona, të shkëllqysh me popullet tona. A një pse kemi qenë dvarfër? Dvarfëria nuk është tërë. Dvarfëria krijohet nga diqka, nga dikush. Jo pse s'kemi qenë punëtorë. Këndorë kemi qenë edhe të mëdhënje. Kemi punuar shumë, kemi derë djetë shumë, po rralë që kemi mosh magjën me bukë. Kemi derë edhe gjakë shumë në histori. Andaj edhe jemi sëtë. Që edhe tjerte, mu personalisht mu ka drejtuar njëri ju, si keni mund jo të vetë në kështorë. Askush nuk fletë Shqipë për posë ju Shqiptare. Askush nuk i ka ato zakone, doke, etjera, etjera që i keni ju. Dhe me thonë ju, ini dvetëmit. Qysh keni mund t'i bëni balë këti rëbeshit historisë? I kemi bërë e do t'i bëjmë me ato t'i paret me pëllushme, që kemi ditë të jetojmë me pak, të ushqihemi edhe me pak ushqim, e të varëfër, po t'a majmë dinjetetin tonë, historinë tonë, kulturën tonë, si kurse edhe popu i tjerë, bilet më me krenari se sa disat tjerë. Sepse, nuk lejon kjo histori e shkëllqyshme, e populli tonë që dikush prej nesh ta urej tjetëri. Nuk lejon, nuk preferon, nuk e ka ozuar kur, nuk e ka përgaditë, as një non, as një prindë, dikana që të shkoj tja atja rëmbej shtëpinë, katandinë tjetërit, që ka fituar me djerë se me mundë. Për kundrazi, ne jemi ata që atë ka fshat të pakt që kemi e ndajnë me tjetëri. Prandaj, s'kemi pse, të shkoj me kokullur. Ani se dëme, për këto dëme në këtë periudhë që po që jemi tash, edhe që po hyjmë, nuk prishin punë, do me po, po pengjesë në realizimin e qëllimeve, e kërkesave që u bënë deri tash, pra ditë të mirë të shkëllqyshme të jetohet në paqë, në barazi, të lumëtër, të qetë, të gëzuar, të punohet, të jetohet, të mësohet, të jetohet, po edhe të gëzohet, pa të keqen e të të kujtë, pa ndërhyrjen me të keqët e të kujtë, pa shkeljen e atyre që i kanë bërë deri tash të të kush. Edhe njerë po e thamë, se jemi të knaqur ne,
Gjësa jemi këto. Gjësa janë për Arabnësh. Gjëtë Kosova. Edhe kuto që janë shqiptarët. Po kemi edhe miqë. Po qysh në përbot. Edhe ata gëzohen. Se ka shëqata humane. Në përbot. Gëzohen shumë. Kur hiqet hasmëria. Armiqësia. Si do mos armiqësia në mes të vëzërve. Në mes të një shqiptarë. Këtë gëzim, ne jemi të obligueshëm që morëm pjesë në këtë akt të shkëlqyeshëm, të përhapim kudo që t'jemi. Edhe në të burrash, edhe në shtëpi, me familje tona, po edhe të vegjilve, po sa është në gjendje ta kuptojë, t'ja o spjegojmë se sa mirë është kjo punë, e ta arrujmë që tani të tjetë më sketë më ashtu. Kur të më sketë më? Jo më gjakderi, jo se jo. Po asë me sytë keqë të shihet njeri prej tjetë, për lau prej lau. Kjo është ajo kërkesa e popullit, që ajo thirrja e popullit që në u ka drejtuar ne të gjithëve, e që e kemi kuptuar, e kemi pritur krah hapur, e po ja falim popullit. Të gjitha këto në përmes rinis. Rinia këto e ka ngjallë, rinia këto e ka qitë në veprim, në akcion. Pra i kemi poqë edhe rinis, e i falenderohemi edhe rinisë që në i përju këti akcioni, që po delë me rezultate kaqtë mëla, e që po në zdritë, ftyren edhe mrenda, neve këtu, po edhe jashtë. Ugoja. Në vajgja, studente po po që e biti fjallë në kërë kërë. Edhe më pështrej knajsi në këti oktu, a o këti në qëtë se kam drejt të aqysi në gëshlim të pasojave të kalores, po më ndaj nga kërë kërë. Se kam drejt, në vërtit drejt, marë të që ujë edhe si urim në tarmen, po urim për bashkimin të tuë. Falem derit shumë që ju e bet këte, e beri gjithë populli, neve nga bënit fort atu ku jemi, pra ju lumët, falem derit nga mëndësi për femra, primit. Fjallë dhe gjajzirit, pabrik është serinia këtë e nisit me inteligencën që i duri përbollë së këti aksionit. Tu për mundën tonë farenderojnë gjajzirin si njëri shumë të më shumë. Edhe i shtyrë nga mosha edhe nga shëndetit, kështu pak dhe gjithë të atyrë profesorve arsëntare që ju bashkun të i aksionit, zbashku me rininë, në ndimojnë. Faktikisht i ndihmojnë popullit dhe kërrojnë për popullit. Falënderit edhe familjes juve, në gjarëza. Pra mja ku me dhe në gjarëne të pak, ma shumë në ashtë adhës sësa që ka qenë nevoja, jo darka, jo vëni, jo traktore dhe i poshte. Ju falënderit shumë për gjitha, isha Allah të të ikë mundet këtë kur asë në mërë. Poshme në mërë. Fa të shirush me dërmejtë. Zërë të i rrujtë edhe juve. Amin. Poshme ka që që e bunë këtë një të marë dhe që është pa që barë dhe në nërë, pra me kaqë e njëllëm këtë të bimë të zimin, e inshalla e rëma të tje, kur mos nërën, po edhe që të veqa janë, inshalla të buhë me bashkuhë me blagërohë, të gjithë po të shqiptarë, marë po që të. O konë, dhe ishte së të kemë këtu këla blak. A dëra me dollë dhe në qëtash? A dëra me nejtë pak? Për rrimë në pak, për se të dollë. A ishte për shëtë nejtë. Se se të vesh pak të rritë, mi se përdojnë ka disa një për shëndetë. Anë, shkuj pa më bërë. Marë gjatë. Thank you.
Продолжение следует...